Gjatë natës së djeshme, karambora e parë në Zvicër për këtë vit, përkatësisht në komunën Celerina të kantonit Graubünden. Siç raporton gazeta zvicerane Blick, një shtresë bore tashmë është vendosur mbi fshat. Siç tregojnë pamjet të cilat janë publikuar nga Blick, në këtë fshat bora po binte edhe gjatë mëngjesit. Shumë rrugë ende nuk janë pastruar dhe kjo i ka zemruar njerëzit. Njerëzit në Celerina janë zemruar që rrugët nuk janë pastruar, edhe pse komuniteti e dinte që bora po vinte, tha një qytetar i fshatit për Blick.